Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të përgatisim së bashku një taf me speca të mbushur me oriz. Kjo është receta se si e përgatit nëna ime tavën me oriz dhe speca dhe prandaj këtë herë vendosa që recetën e saj ta ndaj edhe me ju. Është një metodë shumë e thjeshtë, pa mish, vetëm me perime dhe oriz. Jemi ende në kohë të përgatisim një tavë me speca të mbushur për drek ose për dark, prandaj le të nisim pa humbur kohë me përgatitjen e recetës. Si fillim do të përgatisim harxhin ose mbushjen që na duhet për tavën. Për këtë në një tenxhere do të shtojmë pak vaj dhe atë do të hedhim edhe 2 kokra qep mesatare të prera imët. Bashkë me qepën do të grim gjithashtu edhe një spec. Kjo është në dëshirën tuaj, nëse doni mund të mos përdorni spec fare. Edhe mos harroni gjithashtu që të shtoni edhe hudhra nëse keni dëshirë. Edhe më pas, kur të gjithë përbërësit i keni grirë imët, do t'i lëmë që të gatuhen në zjarë mesatar, derisa të shikoni që qepët dhe speci janë zbutur mirë. Gjatë kësaj kohe mund të shtoni edhe kryp në varësi të shijeve tuaja. Do t'i gatuajmë qepët dhe specin për të paktën 2 minuta në zjarr mesatar ose derisa të shikoni që perimet janë zbutur ashtu siç duhet. Gjatë kësaj kohe ne përgatisim edhe domatet. Për këtë recetë ne kemi përdorur 4 kokra domate mesatare, të cilat në fillim i qërojmë nga lëkura dhe më pas i presim ato imët. Në momentin që qepët dhe specin e kemi gati, në tenxhere do të shtojmë edhe domatet e prera imët. Tani do t'i lëmë të kaurdisen të gjitha së bashku për të paktën 2 ose 3 minuta të tjera në zjarr mesatar ose derisa të shikoni që domatet do të zbuten dhe do të lëshojnë lëngun e tyre në tenxhere. Dhe në fund fare, kur mendoni që edhe domatet janë gatuar mirë, do të shtojmë në tenxhere edhe orizin. Për këtë recetë ne kemi përdorur 2 gota me oriz. Do ta gatuajmë orizin së bashku me perimet, duke e trazuar për disa sekonda. Gjatë kësaj kohe mund të shtoni edhe erëzat tuaja të preferuara. Ne për këtë recetë përdorim vetëm piper të kuq, piper të zi dhe pak mëndërs ose nenexhik ose nane. Kush ka dëshirë mund të përdor edhe erëzat të tjera. Dhe pas e trazojmë mirë orizin me të gjithë përbërësit e tjerë, në tenxhere do të shtojmë edhe ujin. Për këtë recetë, duke qenë se kemi shtuar 2 gota me oriz, do të shtojmë edhe 2 gota me ujë. Pasi 2 gota të tjera me ujë, do t'ja shtojmë tavës më pas. Pra do të shtojmë edhe 2 gota me ujë dhe tani do t'a lëmë orizin që të zjej. Pra të gatuhet gjysëm, po themi, në mënyrë që ta kemi gati për mbushjen e specave. Gjatë kohës që orizi zjen, ne do të përgatisim edhe specat. Për këtë recetë, për 3 ose 4 persona, mund të përdorni 7 deri në 8 speca, të cilët pasi i keni pastruar mirë, i pastroni edhe nga farat, u presim pjesën e bishtit, po të doni mund t'i përdorni për të mbyllur specat në fund, po të doni mund të mos i përdorni fare pjesën e bishtit të specave. Dhe kur orizi e ka pirë të gjithë lëngun që kishte në tenxhere, tani
e kemi gati që të mbushim edhe specat. Do të bëjmë mbushjen e specave me orisë, siç e shikoni edhe në video, dhe më pas specat i rendisim në tepsi një nga një. Dhe pasi mbaroni të gjithë specat dhe i keni vendosur në tepsi, nëse u tepron pak nga mbushja që keni përgatitur, mund ta vendosni në tepsi rreth e rrotull specave. Tani hapim furrën në 200 gradë Celsius dhe e lëmë që të nxehet, dhe ndërkohë në tepsi do të shtojmë edhe 2 gota të tjera me ujë. Pra në total për këtë recetë kemi përdorur 4 gota me ujë. Pasi kemi përdorur në fillim 2 gota me orisë. Pra është ruajtur raporti 1:2. Dhe më pas tavën e fusim në furrë që të piqet, derisa të shikoni që në tepsi nuk ka më lëng dhe specat kanë marrë atë ngjyrën e bukur të pjekjes. Ne tavën me speca e kemi gatuar për të paktën 35 minuta në 200 gradë Celsius, megjithatë kozgjatja e pjekjes varet shumë edhe nga furra që keni në shtëpinë tuaj. Pasi kemi pjekur për rreth 20 minuta, kemi bërë edhe kthimin e specave në anën tjetër, në mënyrë që specat marrin ngjyrën e pjekjes në të dyja krahët. Dhe më pas, do ta lëm tavën edhe për rreth 15 minuta ose 20 minuta të tjera në furrë, derisa të shikoni që në tepsi nuk ka më ujë dhe gjithashtu edhe specat janë gati. Dhe pas rreth 35 ose 40 minutash në total, tavën e keni gati për ta hequr nga furra. Megjithatë, siç u thash, çdo gjë varet edhe nga furra që keni në shtëpinë tuaj. Pasi mund të ndodhë që furra në shtëpinë tuaj mund ta pjek më shpejt këtë tavë, siç u thash edhe në fillim të videos, një recetë shumë e thjeshtë, shumë praktike, me përbërës që të gjithë i kemi në shtëpinë tonë. Unë kur e përgatis të tavë, zakonisht e bëj edhe me mish të grirë, por nëna ime e bën më së shumti pa mish, pra ndaj këtë herë solla versionin se si ajo e përgatit tavën me specat të mbushur. Në kanalin tim keni edhe metodën tjetër të specave të mbushur, por duke përdorur edhe mish të grirë, mund ta shikoni edhe atë video. Shpresoj që kjo video t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos hezitoni të jepni asaj një like, si të ta shpërndani me miqtë e familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu mos nguroni të abononi në kanalin tim, si të të shtypni zilen e vogël anash kanalit, në mënyrë të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme, bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.